Na tregon historinë e pampurave kur janë themelu edhe pse keni vendosur bashkëtar. Pas luftës kur unë i zhvilloja ushtrimet me klub, do thot në poligonin e basketbollit të shkollës fillore Selma Riza, atë do thot me të rinj, do thot me nxënës në kuadrat të shkollës të klubit, do thot gjeneratave të reja me kategori të reja kur kam punuar aty, më lindi ideja do thot që klubi edhe qyteti do thot ta ketë tiket tifozët e vet, ta ketë grupin e tifozëve, do thot që do të jenë nga qyteti Fushkësuës. Kështu që në bashkëbisedim me ata të rinj aty, do thot edhe me disa të rinj të tjerë të cilët neve na përcjellshin do thot aty gjatë shërbimeve ndeshjeve miqësore të cilat ndonjëherë i zhvillonim aty. Në bashkëbisedim me ta, do thot ju tregova që do thot ekziston ide e imja dhe kishte qenë mirë që ju do thot të identifikoheni si grupi tifozëve dhe mandej pasi që jeni do thot duke na mbështetur dhe duke na përcjellur në ndeshje dhe gjatë ushtrimeve kishte qenë mirë. Dhe ata pranuan do thot këtë propozim timin, këtë ide timin, po isha në dilemë se si do të ishte emri i grupit tifozëve të Fushkësuës. Kështu që i kisha dy ide, dy mendime. Njëri mendim ishte pampurat, mendimi tjetër ishin lokomotivat. Kështu që dyjat e kanë do të atë simbolikën e tyre, po emërtimi pampurat më zhdukur pak më interesant, kështu që vendosa dhe ja kumtova trive ato që tashë tutje dhe të si grupi tifozve dhe të quen i pampurat, sepse kjo asocian edhe në stacionin e trenit, asocian në lokomotivën kuqezi që është simbolik edhe simboli i qytetit, dhe emërtimi dhe fjalla pampur dhe të është përdorur dhe të shumë kodë dhe të nga populli dhe nga bashkëqytetarët dhe ka simbolikën e vetë. Kështu që me 20 qeshorë nëse nuk gaboj vitit 2003, ka qenë ajo data kur unë e kom dhënë propozimin dhe është përqafuar nga të pranishmit të ri aty të cilët kanë qenë dhe mandej ata filluan të bënin organizimet e tyre dhe në ndeshjet të cilat i kemi pasur për edhe gjatë shërbimeve kanë ardhur dhe ne kanë mbështetur duke bërë tifozëri për klubin e basketbollit të Fushkësova dhe mandej kjo tifozëri do të thotë pampurat filluan të rritën në numri tyre gradualisht vinte duke u rritur do të thotë dhe ata mandej tani krahas mbështetjes të cilën ata e ofronin në ndeshjet të cilat ne zhvillonin, ata filluan mandej më pastaj të mbështetnin edhe klube tjera do të thotë të cilat ishin nga qyteti, siç është klubi i futbollit Fushkësova, klubi i voleybollit dhe klube tjera të cilat do të thotë filluan të themelohen dhe ishin në themelim. Do të thotë unë kam parë të arsyeshme do të fillimisht që qyteti të ketë grupin e tifozëve, sikur qytete tjera të cilat i kishin do të thotë që i kishin themeluar disa para luftës, disa pas luftës. Kështu që më vjen mirë që ekzistojnë tifozët pampurat, ata janë do thot tifozë të cilët i mbështesin klubet e sportit do thot të qytetit tonë, japin edhe kontribut mjaft të madh do thot edhe në aksionet e tyre humanitare të cilat ata i organizojnë në mbështetje të qytetarëve për nevoja të ndryshme, janë tifozë të flakt, mua më vjen mirë që ekzistojnë, që zhvillohen ata, që rriten në numër, që i mbështesin klubet sportive, klubin e futbollit, klubin e basketbollit, klubin e voleybollit të cilat kanë arritë do thot rezultate të larta së fundi edhe klubi futbollit tash do të thotë u kurorëzua me titullin e kampionit të ligës së parë dhe u inkuadrua për herë të tretë në Superligën e Kosovës, është një rezultat mjaft i madh, është një rezultat të cilët duhet të krenuan jo vetëm pampurat si tifozë të flak të klubeve sportive, por duhet të krenuat të mbar qyteti dhe mbar popullata e komunës së Fushkësovës. Kur e kanë marrë emërtimin pampurat, unë do të thotë jam interesuar që ti punoj edhe disa shalla të cilat të ndos të shallave të identifikohen me rasin e pjesëmarrjes së tyre në mbështetje të klubit basketbollistik kur ne kemi zhvilluar do të thotë lojrat kampionale, kështu që
me duart e mia, do thot, i kam punuar tre shalla, do thot, të cilat ku shkruan aty Pampura dhe KBF Kosova janë ngjyra të gjelbër dhe verdh. Ato shalla vet i kam punuar dhe ato gjendën do thot edhe sot tek sa ditë në arkivin e klubit basketbollistik KBF Kosova, ka qenë kontribut i thjesht i imi do thot për identifikim të grupit të tifo grupit Pampura do thot në mbështetje të klubit basketbollistik KBF Kosova, një kontribut i thjesht i imi do thot ndërvit